Zgjidhani dhe kryetar I Degës së Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotri Lutfi Aziri. Gjilanit, mirë se keni ardhur në tubimin tonë madhështor për të shënuar fitoren e që ishen prezent sot, shushim të kryeministit Mustafa, edhe shumë ngrohtësi, edhe mikpritin e strukturave të TDK-s, edhe mirënjohjen për Partitë Popullore Evropiane për punën që ka Kosovë. Unë jam I bindur se jo 40.000, po 80.000 vende pune mund t'i hapën gjatë mandatit të ardhshëm të qeverisë që të sigurojnë që asnjëri mos ketë nevojë të alshojë Kosovën për mungesë të vendit të punës. Do të sigurojnë pensione dinjitoze, paga dinjitoze që rriten sipas ligjit, jo me diskrecione të ndryshme të zyrtarëve publik. Ne kemi një plan konkret se si ta luftojmë përfundimisht krimin edhe korrupsionin. E kemi provu këto. Përmendi kryeministri më herët projektet tona në prokurimin elektronik, në qenit pa kompromis kundër zyrtarëve të lartë që çfarë do forme kanë qenë të involvuar në veprime biologjore. Kemi çuar përpara këtë mision sepse është vlerë e LDK-s qeverisë me duart pastra, sepse është kërkesë e partnerëve evropianë që të kemi një qeveri me duart pastra, një qeveri kredibile, që I beson Brukseli dhe që na besojnë familja e madhe e partive popullore evropiane. Ne do të merremi me tema më të mëdha që ka ky vend për të siguruar që ne nuk e kritikojmë Brukselin, por përkundrazi I plotësojmë kushtet dhe bëhemi të denjë për të integruar një familje e madhe evropiane. Ne që bëjmë qartë secili qytetar, pa përjashtim, kush jemi, çfarë përfaqësojmë, kush janë njerëzit që janë në listën e LDK-s. Të ftojmë ata që dalin masivisht në vota, sepse është referendum për Kosovën, për të ardhmen e vendit, jo për 4 vite, por për 8 vite. Për ne, kemi mikun tonë, kryetarin e Partive Popullore Evropiane, dhe vendimet tona janë as të fuqishme sa është edhe kohezioni edhe bashkëpunimi jonë. Unë dëshiroj lutem ta falenderoj para jush këtu për një bashkëpunim të shkëlqyeshëm. Për këravjen që I ka dhënë profesor Hotit për kryeministër të ardhshëm të Republikës Kosovës, sepse kjo është shumë e rëndësishme për ne që ne të kemi razin dhe të kemi pajtimin e brendshëm për gjitha vendimet që I marrim. Funksioni më I bukur që mund të ekzistojë të jesh kryetari një komune. Monsieur le maire Al-Masiri. Zoti kryetari I komunës Aziri. Dans moins de 2 semaines, vous serez appelé à faire un choix crucial pour le futur de votre pays. Më pak se për 2 javë do të merrni një vendim shumë vendimtar vërtet për të ardhmen e Kosovës. Vous devez choisir de conduire le Kosovo, non pas dans l'impasse, de l'empêtrer dans les conflits internes stériles, d'alimenter les tensions nationalistes et de s'éloigner ultérieurement de leur chemin euro-atlantique. Ju nuk do të zgjidhni ta çoni Kosovën në një qor sokak, ta fusni në konflikte të brendshme shtërpe apo ta fusni në konflikte të brendshme ndëretnike. Mais vous devez décider de faire confiance à ceux qui ont la capacité et la volonté de travailler pour un Kosovo stable, prospère et véritablement européen, c'est-à-dire de faire confiance au LDK. Por ju do të vendosni të zgjidhni vërtet njerëz të cilët do t'ju çojnë në një të ardhme evropiane, në të ardhme në një Kosovë stabile, të pasur, pra duhet të vendosni t'ja jepni besimin njerëzve të LDK-s. J'ai eu le plaisir de rencontrer votre candidat Abdoulaye à Bruxelles il y a quelques semaines et je suis convaincu que vous avez choisi la personne idéale pour vous mener à la victoire et vous permettre de continuer à œuvrer pour le bien de tous les Kosovars. Unë kam pasur kënaqësinë të takoj në Bruksel kandidatin e juaj për kryeministër të ardhshëm, zotin Hoti, edhe besoj që keni bërë zgjedhjen e duhur për vërtet për një njeri I cili do ta çon Kosovën nga një ardhmë të mirë. Il est jeune, il est compétent. Është I ri, është kompetent, Dynamique, dinamik,
C'est un nouveau souffle dont le Kosovo a besoin aujourd'hui. Është një frymë e re për të cilën Kosova ka shumë nevojë sot. Mais j'ai Cili sot natyrisht shoqëron dhe pjesë e kësaj. Ne dëshirojmë me bon poshtë Kosovën, sikur që ke bërë edhe kanë pjesë të partive popullore. Voteti dhe të kës me bon men apo me votu kryeministrin as ban drejtë. Kështu që është për mos me thonë diçka marrën, ta kanë detyrën e parë, kanë këto. Detyrën e dytë, vendimet e rëndësishme që në shtetë, qeveria dhe kryeministri dhe të kës. Do të qëndru mbrapa si deputet. Një qeveri pa deputet, pa mbështetje deputetëve dhe pa angazhim deputetëve, nuk mund me çu misionin e vetë deri në fund. Mos mendoni që programi i qeverisës është mision i pakryer. Ne kemi kryer me kryeministrin Isa Mustafa pjesën kryesore të programit. Qeveria ashtu edhe kës ka me vazhdu me finalizu programin kryesor për Kosovën. Shtetet e rajonit e që të keni vërtet një qëndësi dhe një stabilitet në rajon. Që ja keni dhënë gjithë Kosovës. Me qytetet e tjera të Maqedonisë, për shembull. Et vous avez bien compris que les communautés... Imen Rahmani numër 30, Valentina Bujan Korezhepi numër 21, Isa